atë që do të thuash kur nuk të dëgjojnë, ta thash, ta të thuash duke përtitur. Ë? Sepse protesta prandaj është shpikur si metodë edhe të bërit politik. Unë do doja që të cekja pak apo më saktë të vazhdoja më tej atë ngërçin tuaj të komunikimit me ndërkombëtarët për të çuar atë problemin që ekziston këtu dhe që sipas jush nuk përcillet në kancelarit e Europës dhe të Shteteve të Bashkuara për shkak të filtrave që kanë përfaqësi diplomatike në Shqipëri. Dhe ju sollët një rast të një ambasadori konkret që sipas jush është mik me një zyrtar të lartë Partisë Socialiste dhe i cili mund të reflektoj mbi këto qasje. Por, a shikoni ju një problem në marrëdhënien që ka kryetari Partisë Demokratike, sepse sado që të dërgohet e vërteta jashtë kufive të Shqipërisë në mënyra të tjera përmes medias apo edhe përmes kanaleve të drejtpërdrejta që ju nuk i keni elaboruar deri tani dhe thatë që është detyrë për t'i bërë, a është pengesë statusi që ka zoti Berisha në raport me Shtetet e Bashkuara, në raport me Britaninë e Madhe, për të jo thjesht çuar informacionin të kancelarit ndërkombëtare, por për të fituar admirimin për të aksion politik dhe për të fituar një lloj mbështetje se duam apo s'duam ne, vetë klasa jonë politike ka krijuar atë varësinë nga faktori ndërkombëtar, sepse ne vetë kemi qenë që për çdo ngërç, për çdo problem, për çdo pamundësi për të gjetur një zgjidhje, kemi kërkuar ndihmën e ndërkombëtarëve. Dhe sot, kur ndërkombëtarët nuk e mbështesin zotin Berisha, Partia Demokratike thotë që janë të një anshëm. Sa e pengon statusi zotit Berisha këtë lloj qasje të re që ju doni të krijoni tashmë? Atëherë të flasësh për pengesë. Zoti Berisha ka pengesë qëllimshëm e vënë nga kjo drejtësia që është tërësisht e kapur, tashmë dhe gjithë jemi koshien që është e kapur, ka vështirësi të komunikojë me antarët e Partisë Demokratike. Po çfarë po flasim neve, a ka vështirësi Sali Berisha të komunikojë me faktorin ndërkombëtar? Tani hajde flasim për këtë, jemi këtu. Nuk është çështje vështirësie, jo. Sa ai është arrest politik. Jo, sa është pengesë statusi i zotit Berisha që Partia Demokratike, statusi që ai ka në raport me Shtetet e Bashkuara dhe Britaninë. Po jo të komunikoj ai personalisht, jo. Por në momentin kur Partia Demokratike, përmes atyre kanaleve që ju thoni që do të krijoni, do të hapni, do të çoni të vërtetën që nuk çojnë ambasadorët tek qeveritë e tyre, atë mund ta mbështesin ata Partinë Demokratike ndërkohë që zoti Berisha është në këtë status që është tani. Ky është problemi ndërkombëtar i Partisë Demokratike. Unë po them faktin që nuk ishte pengesë që neve të rifillonim zyrtarisht si përfaqësuesi zyrtar të Partisë Demokratike në Partinë Popullore Europiane që përbëhet nga kryeministra, nga zyrtar të lartë të Bashkimit Evropian, nga parlament, zyrtar të më të lartë të Parlamentit Evropian. Pra është një gërë që kjo është i tekaluar, nuk po bëhet pengesë. Kjo është shumë pak. Po si, po aty ke kryeministra, si është shumë pak. Nga kush presim tjetër neve? Ti dhe do presim nga partia si motër e jotja, se nuk presim neve nga Partia Socialiste, apo jo? Sepse është partia PSE-ja, ndimon partinë e vetë si motër, Edi Ramën. Apo jo? Janë qeveri, atër ti do presim që, po janë qeveri që janë kryeministra, kryeministrat e qeverive, po, ajo që kemi pasur neve ngërshme për para, me politikën edhe të brëndshme tonën. Ka qënë pjesa e një ngërçi për shkak të zgjatjes së marrjes së vendimit të gjykatave, edhe kjo të zgjatje e politizuar me ndërhyrje kombëtare, ndërkombëtare të tjerë, dhe mos fundi, mbas 3 vjetësh, Partisë Demokratike, ju dha vula logoja tjerë, duke, pra ju këthyën ajo që ka i takon të Partisë Demokratike, mbas 3 vjetësh, ishte kjo lojnë gërqi. Me një herë sa o morë vendimi i gjykatës, që u ekzekutua, nuk ishte më asë një problem. Pse? Sepse çdo forum ndërkombëtar, çdo institucion ndërkombëtar njeh partinë që njeh gjykata. Dhe pse kë zgjedh partia politike është punë e antarëve të partisë politike.
e vendos vota e antarëve të partisë, ata e të gjithë ndërkombëtarët. E kjo e di, kjo është Partia Demokratike që drejtohet nga Sali Berisha. Kjo është kryesia, kjo është, pra janë dërguar të gjitha informacionet. Nuk, kjo është e ka përcyer, nuk merret më kush me këtë. Jo, yes. Nuk po në momentin që ke këtë parti, po nuk është çështje legjitimiteti kjo. Kjo është. Po kjo çështje që legjitimiteti. Jo, legjitimiteti ka të bëjë me raportet e marrëdhënieve të brendshme të partisë me zgjasit. Po vemë përpara Partia Demokratike ka. Po Partia Demokratike ka mbajtur gjithmonë marrëdhënie ndërkombëtare me sekretarin e marrëdhënieve ndërkombëtare, me nën kryetar. Partia Demokratike një parti e izoluar ndërkombëtarisht për shkak të partisë izoluar. Ka qenë në një ngërç, që sepse kishim ngërç ligjor në Shqipëri, u zgjedh ngërçi ligjor i tej zgjatur me ndërhyrjen e Edi Ramës, ambasadorëve etj. Etj. Tani ky ngërç është ka përcyer. Tani neve jemi të ftuar në tryezë të barabartë si të gjithë të barabartët e tjerë. Kaq. Ajo që neve duhet bëjmë, duhet kohën e humbur, neve popullore europiane. Pa jo si motra jo, ma jo po, po vetëm aty. Po ku do shkojmë te Partia Socialiste, do shkojmë Europiana, Britania, a jemi në SBA, po jemi kemi kontakte të përditshme me të gjithë, edhe me ambasadën apo edhe me ka qenë në kryetari i Partisë Demokratike zoti Gjek Marka, ka qenë në vizitë zyrtare në Angli. Ka bërë takime të nivelit të lartë, ka qenë në Gjermani, ka qenë edhe zoti Pyllik Bashi, edhe Gjek Marka, edhe të morali zoti. Pra është një grup personash të cilët punojnë në mënyrë intensive, duhet ta bëjmë më intensive për të rifituar kohën e humbur. Ne kemi qenë një parti në mbietes, sepse Edi Rama përdori edhe ish-kryetarin e Partisë Demokratike për ta përçar, se përçar e sundo, për ta përçar, për ta zhbër, për ta shkatruar, për ta nxjerr jashtë statusit ligjor. Ka mohuar të drejtat politike të Partisë Demokratike dhe të antarëve të Partisë Demokratike, duke mos na lejuar që futemi me logon ton, me siglën ton. Ja, është drejtë mohuar kushtetuese një partie politike. Ju mund ta bëni fajtori Edi Rama që ju përdori ish kryetari i partisë, po ish kryetari i partisë ka ndonjë fajsi, duke sigur ka Edi Rama. Edi Rama është kundërshtar politik i cili përdor çdo mjet për të dobësuar opozitën. Zoti Berisha edhe në studion tuaj. Që ka përballë, do tani në përgjithësi, ai që bën lobën ka apo çdo mjet të liçë. A mundet... Tani po flasim për Edi Ramën apo po flasim jo, jo. Tani se tani po flasim për Edi Ramën me Luizin Bashën se ju thoni na përdori kryetari po pse po duhet të thoni ju e keni votuar se keni votuar po e marrën ndërkombëtarët Edi Ramën pyetja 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 tash ne jemi duke diskutuar po të flasim për qeverinë mund të rrim për Partinë Demokratike 24 orë këtu dhe nuk na del koha po të flasim për qeverinë është shumë mirë që flasim për Partinë Demokratike është shumë mirë që flasim për protestën e Partisë Demokratike ne po flasim për protestën dhe flasim që efektet e saj politike. Po. Po, për këtë, kjo është tema emisionit sot. Kështu që po pse dolën qytetarët dje? Dolën se kërkonin zgjedhje të mira dhe të ndeshme. Dolën sepse Shqipëria është në listën e vendeve me të arrestuar politik. Ka edhe një mijë më shumë arsye të tjera për të dalë në protestë. Të them një gjë. Ajo gjëja që në Asamblen Politike të Partisë Popullore Europiane, mbasi mbajti fjalimin, kishim bërë takime, kishim takuar edhe presidentin e PPE-s, kishim takuar edhe ministra, kryeministra e tjerë të që janë anëtarë të Asamblesë Politike të Partisë, që është forumi më i lartë i Partisë Popullore Europiane, mbas fjalimit të zotit Pyllik Bashi, ku përmendi që janë tre të burgosur politik, kur përmendi rastin e Sali Berishës, një pjesë e dinin, një pjesë nuk e dinin. Kur përmendi rastin e Fredi Beleri, sigurisht edhe delegacioni grek e ke aty që ta konfirmon që ky është rasti. Nuk u lejua që të hynte në zyrën e kryetarit bashkisë në Himar, pse për shkak të interesave të pronave të Edi Ramës, po lejohet tani që të jetë përfaqësuesi i demokracisë në Parlamentin Evropian. Dhe por kur i treguam rastin e Ervis Alianit, të gjithë mbetën të shokuar. Një deputet i Parlamentit Shqiptar që dënohet për një nen që nuk ekziston në kodin penal, vetëm pse denoncoi ish-ministrin e brendshëm që mbronte vllajën e vet që duhet të vuante dënimin në Itali, të gjithë të shokuar. Pra neve janë përkeisuar, nuk kemi më në demokraci. Mbas nesh, të gjitha diskutimet ju referuar në rastin shqiptar. Pyetja dhe problemi dhe shqetësimi që ngrita është, a e ka Partia Demokratike mbështetjen
e duhur, ndërkombëtare, sepse duam apo nuk duam ne. Shumë prej tyre janë treguar të gatshëm të vinë të ndihmojnë në zgjedhje. Faktorët tan politik janë të ndërlidhur me atë ndërkombëtare. Një sër delegacionesh të. Për shkak të statusit që ka zoti Berisha. Nuk është tek kaluar, mos merremi me këtë fare. Jo, nuk është tek kaluar, sepse ai ka tjetër tek arrest me një dosje të sajuar. Me dëshmitar të sajuar, në momentin kur të gjithë ambasadorët nuk raportojnë gjërat e reale nga këtu, unë besoj që nuk është thjesht çështje blerjes së gjithë ambasadorëve, por mund të jetë strategji politike këtyre vendeve. Jo, po ku është roli i ambasadorëve? A jemi shtetë sovran apo jo? Unë di që janë të rëndësishëm. Ambasadorët janë për mbrojtjen e interesat e vendit vetë. Por neve qëllimi jon është puna me qytetarët. Jo vetëm puna me qytetarët për të bindur për alternativën tonë, për të bindur që jemi në narko shtetë. Këtë kisha pikë për më vonë, por... Por, për të bërë ato që të guxojnë të dalin të protestojnë. Mos flasim më vetëm në tavolina, të guxojnë dhe dje guxuan. Kjo është fitoria më e madhe e protestës së djeshme. A ishte e parashikuar kalimi tek Partia Socialiste? Ishte e parashikuar që do të gjuajë me Molotov Partia Socialiste?